Një deklarat për shtyp drejtoria vendore e policisë së Vlorës ka bërë me dije planin e masave shtesë për parandalimin e zjarreve në pyje kullota, evidentimin e autorëve, kapjen dhe vënien e tyre para përgjegjësisë penale. Ka qenë shefi i rendit të drejtorisë vendore të policisë së Vlorës, Shpëtim Hasan Aliaj, ai i cili ka bërë me dije planin e masave. Të gjithë specialistët e zonave kanë marrë detyra dhe janë shpëndarë të gjitha zonat që ata mbulojnë, ku kanë rimarrë dhe po vijojnë kontaktet me të gjithë barinë që kanë kullota në shfrytëzim apo me banorët të cilët nga pakujdesia shkaktojnë zjarr, ku shpesh këto zjarre kanë dalë jashtë kontrollit, duke shkaktuar pasoja në pronë private. Nisur nga rastet e shtura dy javë të fundit të zjarrvënies me qëllim apo nga pakujdesia, drejtoria e policisë Vlorë për datën 11 shtator në vijim të zbatimit të planit të masave të arkuar në janar, për parandalimin e zjarreve në pyje dhe kullota, evidentimin dhe vënje parë përgjegjësisë autorëve, ka arkuar një tjetër plan masash shtesë në zbatim dhe porosive të lëna nga milicë i pranshëm për këtë qëllim gjatë takimit të zhvilluar me strukturat drejtuese të policisë së shtetit në qendër dhe në bazë javën e kaluar. Të gjithë specialistët e zonave kanë marrë detyrë dhe janë shpërndarë në të gjitha zonat që ata mbulojnë, ku kanë rimarrë dhe po vijojnë kontakte me të gjithë barinë që kanë kullota në shfrytëzim apo me banorë të cilët nga pakujdesia shkaktojnë zjarr, ku shpesh këto zjarre kanë dalë jashtë kontrollit duke shkaktuar pasojat e rënda private në pronën private dhe shtetërore. Po koordinon veprimet me shtabin emergjencave në prefekturë, përfaqësuesit të njësive administrative dhe drejtorit inspektorate rajonale të mjedisit të pyjeve për të bërë të mundur parandalimin e zjarreve dhe për të evidentuar dhe vënë para përgjegjësisë ligjore autorët të zjarrvënieve të qëllimshme dhe ato nga pakujdesia. Zonë drejtori i drejtorisë policisë së qarkut Vlorë aktualisht po zhvillon takime në rrëtin e Sarandës me banorët e zonave kujësore dhe elektorale me qëllim ndërgjegjësimin e tyre për të parandaluar zjarrvënien e qëllimshme në përkullota apo dhe zjarrvënien nga pakujdesia. Gjithashtu janë angazhuar për parandalimin e zjarrvënies, si dhe për evidentimin e autorëve edhe agjentë të policisë kriminale. Si rezultat i zbatimit të masave shtesë, javët e fundit janë evidentuar dhe proceduar penalisht 4 autorë të zjarrvënies së qëllimshme apo nga pakujdesia në Vlorë dhe në Sarandë. Janë arrestuar në flagrancë 2 autorë, janë dalur 2 të tjerë dhe si dhe shpallur ngërkim një shtetas tjetër. Theksojmë faktin se nga strukturat e policisë së qarkut Vlorë, në periudhën janar 30 shtator, janë evidentuar 14 raste të zjarrvënies dhe janë zbuluar 10 prej tyre. Janë evidentuar 10 autorë, janë kapur flagrancë 4 autorë, janë proceduar në gjendje lirë 5 autorë dhe u shpallur ngërkim një shtetas. Policia Vlorës kërkon mirëkuptimin dhe bashkëpunimin e banorëve për pandaluar zjarrvënien dhe fton ata të denoncojnë në kohë në numrin 112 e për çdo rast të vogël të shkaktimit të zjarrit në toka bujqësore kullota apo dhe pyje. Aktualisht që raportojmë, situata në qarkun e Vlorës është e qetë dhe vazhdon monitorimi i territorit nga shërbimet tona policore. Gjithashtu janë angazhuar për parandalimin e zjarrvënies si dhe për evidentimin e autorëve edhe agjentët e policisë kriminale. Gjithmonë sipas policisë, rezultati i zbatimit të masave shtesë javën e fundit janë evidentuar dhe proceduar penalisht 24 autorë të zjarrvënies së qëllimshme apo nga pakujdesia në qytetet Tiranë, Durrës, Fier, Vlorë, Berat, Elbasan, Lezhë, Shkodër e Korçë. Janë arrestuar në flagrancë 3 autorë, janë ndaluar 2 si janë shpallur në kërkim 2 të tjerë. Këto shifra në rang vendi.